Ka Titanic qyrje me o bëshëra me koronaviruse, besi. Po mirë, është qyrja këto emisione që na qetësojnë çikos. Le të shikojmë se çfarë bëhet me viruset e reja që po vinë, po vrapojnë. Ai shprehet në këtë mënyrë: vendet duhet të jenë të përgatitura për patogjen më të rrezikshëm dhe më vdekjeprurës që prapë mund të vinë direkt në ekstremë. Ne nuk duam të marrim përsi për të analizojmë diçka që nuk na përket neve, kështu që keni as aftësi, prandaj më mirë të dëgjojmë një profesionist obes, ja. Dhe me Rion Dashon, doktorin, gjithashtu që kemi në lidhje të drejtë për drejtë, nuk e di nëse nga Shqipëria apo nga Gjermania. Ta kishit pyetur, as këtë nuk di. Organizata Botërore e Shëndetësisë mundohet ta zgjidhë këtë problem për gjithë botën. Dhe paraprakisht është duke marrë masa për të përgatitur për pandeminë e radhës në mënyrë proaktive. Proaktive. Që do të thotë, hera ajo çka tha vetë doktoresha Aurora, kanë shkruar kontrata me të gjithë prodhuesit e vaksinave. Opa. Dhe në qoftë se vaksina e Covidit u prodhua, kontrata që t'ia shpjegojmë publikut, kanë bler vaksina para prake pa e ditur cila vaksin do tjetë. Si që është tradita. Atere, ta shpjegojmë për publikun me një shembull. E zem se u shfaq një virus i ri. Bashkimi Evropian i ka nënshkruar kontratat, ka marrë përvojën se si u prodhua vaksina e Covidit dhe thot, ne jemi të bindur që vaksinën e arshme mund të prodhojmë për 100 ditë. Pa ditur akoma se qa virusi do vi, qa lojë. Po vaksin direkt. Nuk ka rëndësi se qfar patogeni mund tjetë. Nuk ka rëndësi nëse mund tjetë virus gripi, mund tjetë virus, mund tjetë përsëri një koronavirus, apo qfar do lojë virusi tjetë. Ata i kanë nënshkruar kontratën, pra i kanë dalë për para punës. Kanë dalë punës para që ta një, kuptoni. Del virusi i nëzirin kontratën direkta. Balit.